arrin vlerën mbi 200 milion euro, nëse i referohemi dy kontratave të firmosura, për sterilizimin pra, dhe për check-upin. Nuk në dienin time, në informacionin që vjen nga, nga mjekët, nga ekspertët, check-upi, po informoj publikun pse është kërkuar kërkesa e deputetëve të opozitës, po. Për sa i përket, vetëm kërkesën po prezantoj kërkesën. Jo, të lutem mos më ndërprisni se do ta japë procedurë. Vetëm me për duroni, s'keni pse të lutem. Nuk është shqetëson asgjë çfarë po thoni, po them këtë. Pa u konstituar ne, pra se presupozohet ligjërisht. Po të duroni. Pra po presupozohet ligjërisht se komunikon me ne, me publikun. Po, të lutem. Pra ne me komisionin si mbledh akoma, si me konstituar. Konstituohen, pastaj ju keni drejtën të parashtroni gjithë to që po parashtroni. Zoti Ndreca, po bëj vetëm parashtrimin e kërkesës. Mbas konstituimit. Jo, bëhet përpara dhe do kaloj tani, nëse do duroni vetëm një minutë. Po bën konferencë mbështyp. Po. Atëherë tingim dhe vazhdo konferencën. Po, të lutem mbyllë. Atëherë. Nëse keni ardhur për të bërë konferencë mbështyp, është tjetër gjë. Nëse keni ardhur për të bërë mbledhje, hajde të konsultohemi. Zoti Ndreca, nëse do ta nisni kështu mbledhjen e komisionit. A jemi mbledhur për të konstituar? Të lutem. Na thirrët? Po. Të lutem se nuk ja u kam dhënë fjalën. Po të duroni, po bëjsh. Ju lut. Po. Do të flas, po do të flas pra. Po shpjegoj për publikun çfarë është ky komision, çfarë është mbledhur ky komision. Dhe çfarë do trajtoj, kështu që mos u shqetësoni, jo kaj shpejt, jo minutën e parë. Po, tani. Ajo që do shqyrtojmë, të lutem, tani, mos më ndërhynit, lutem, tani pa fillu mirë komisionet, ju lutem po informoj publikun, çfarë është kë komision, si kam, kemi ardhur deri sot, dhe do kaloj të rendi ditës me njëherë, po më shqetësoni, të lutem, ka rendite pa tjetër, atëherë. Vlera e dy koncesioneve që do të shqyrtoj qoftë në mënyrën e dhënjes, qoftë edhe dokumentacionin e tenderit dhe zbatimin e tenderit kalon vlerën e 200 milion eurove. Ndaj unë do sugjeroja që pa ku se përmendi fjalën dhunë se pas keni punën e këtij komisioni, se pas keni në subkonsciencë ato që mendoni ju që do themi neve, po në fakt neve nuk themi ato që ju mendoni që do themi. Dhe i referohet auditit të kryer nga ja, kontrolli. Zoti Ndreca, nuk mund të ndërhyni sa herë juve të keni dëshirë. Ju lutem, a ka mundësi të... Nuk ka nevojë, po seriozisht për procedurë. Pra, zoti Ndreca, nëse keni ardhur për të bërë zhurmë, vjen keq tani se nuk është kjo, nuk është, të lutem, zoti Ndreca. Të flasi zonja Zhupa dhe pastaj po patjetër do ta merrni fjalën, për këtë punë kemi ardhur. Po ju lutem mos i ndërhyrni njëri tjetrit, respektoni fjalën, nuk ju ndërhyri njëri. Se e bashkë duhet kuptoni një. Zoti Ndreca, një gjë duhet kuptoni që nuk e merrni dot fjalën kështu, kur t'ja u jap, unë ja kam kalu zoti Xhoxhi, nuk e merrni dot fjalën juve, jo, lutem. Jo, nuk e merrni dot. Atyre që tani nëse ke ardhur me këtë detyrë, vjen keq. Kur mos e merrni fjalën se nuk m'fal. O tani zoti me qetësi se e sqaron vet. A mundem me shumë qetësi. Kemi rrugë të gjatë përpara, mos e nisni që sot me qetësi e kemi shumë të gjatë rrugën. Kështu që më mirë të qetësoheni, më mirë të qetësoheni. Më mirë të shohim pozitat e gjithë secilit antar të këtij komisioni në mënyrë që mos u ktheni në mënyrë që neve të mund të në mënyrë që ne të mund të vijojmë pa konflikte interesi brenda nesh dhe të bëjmë një punë profesioniste dhe brenda pritshmërive të qytetarëve për punën e këtij komisioni. Zonja kryetare, dua t'ju kujtoj edhe një herë tjetër, pavarësisht se po tregoj respekt për procedurën, por bazuar në 90 ligjit për komisionet timore, ky komision bashkëdrejtohet. Kështu që do ta keni qartë të gjën gjatë gjithë kohës dhe prandaj unë marr fjalën, sepse bazuar në 90 të këtij ligji,
ky komision bashkëdrejtohet. Megjithatë, ju jeni speaker, jeni speaker në këtë komision, jeni e para, mes barabartëve. Nuk e kisha në kuptimin negativ fjalës, e kisha në kuptimin pozitiv. Tani, më vjen keq se po dezinformon publikun. Ka një kryetar komisioni dhe në mungesë të kryetarit, drejtohet. Nuk mund të devijoni nga e vërteta. Pse dhunoni fjalën time atëherë, kur ju ndërhyni këtë tjerët? Jo, jo. A mund ta mbaroj? Nuk mund të. Jo, mund ta mbaroj. Lexojeni mirë deri në fund ne. Atë se si e lexoj unë nuk është detyra jote. E lexoj si e lexoj unë. Si e komunikoj unë? Kjo është përgjegjësia ime, nuk është përgjegjësia jote. Jo, është përgjegjësia ime asaj që them. Zoti Ndreca. Mos më ndërprisni. E kuptoj detyrën e vështirë që ju ka dhënë. Mos më ndërprisni. Futuni në thelb. Mos më ndërprisni. Atëherë mos më ndërprisni, ju lutem. Do t'ju ndërpres sa herë që juve të mos e thoni të vërtetën deri në fund. Nëse doni ta vijoni kështu, unë e kam shumë thjesht vendimarrjen dhe jo i kujtoj edhe vendimarrjen, unë nuk marr pjesë në këtë lloj komisionesh. Cilat shkelin haptas dhe dhënojnë procedurën e rregull ligjore brenda komisionit. Imagjino çfarë do bëjmë me tre. Nëse detyra juaj, detyra që ju ka dhënë, është që të pengoni punën e këtij komisioni, më vjen keq, por nuk do ja dilni dot. Ta mbaroj, s'po pengoj fare. Unë po bile madje po jap argumenta se si të vijojmë. Ju vijoni me argumenta partiak, vijoni me konkluzione akoma pa filluar punën dhe vijoni me këto fjalime të cilat i kemi gjuar pafund, e kemi na kanë ardhur më tunë se fjalim që thon asgjë. Prandaj është ky komision për të thënë një gjë, për shqiptarët që të shohin vërtetën. Ne jemi për të vërtetën këtu, nuk jemi për të bërë për të gjuar rithemelimin edhe një herë në një formë tjetër. Zoti Ndreca, edhe një herë ju tërheq vëmendjen për mungesën e etikës në tani, ja, mungesë etike. Tani unë e kuptoj që ju kanë dhënë një ndërhyrje, nuk është mungesë etike. Çu është? E kuptoj që ju kanë dhënë një detyrë jo të lehtë, që të bëni zhurmusin, të pengoni komisionin. Atë e referuar nenit 10, në mungesë të kryetarit, detyrat kryen nga zëvendës kryetari. Pra, nëse unë, po, në mungesë të kryetarit, atëherë do ju kaloj, kur mungoj unë, do e drejtoni ju këtë komision. Për aq kohë sa jam unë, do e drejtoj unë këtë komision. Dakord. Jo, nuk ka një kryetar. Nuk kemi dy bashkëkryetar. Jo. Nuk kemi. Përndryshe do ishte dy bashkëkryetar, edhe do ishit dhe juve. Ktu do drejtonin. E lexova nenin dhe po ja u sqaroj edhe një herë, drejtohet nga kryetari kur un mos jem, do jeni juve këtu që ta drejtoni. Por aq edhe një herë dua t'i rikthehem sekretarisë, do ju lutem të përgatisin ashtu sikur se veprohet edhe për diskutimin e ligjeve të tjera, të përgatisin nga një formular për mungesën e konfliktit të interesit. Nëse s'keni konflikt interesi, nuk besoj që asnjëri prej jush do kishte problem që ta firmoste, por le ta firmosim para se të nisim punën ky komision. Faleminderit. Po zoti Xhoxhi.